Pas verifikimeve në Shqipëri, Prokuroria e Tiranës do të nisë në shtetet e bashkuara një letër porosi lidhur me burimet financiare të kontratës partiz demokratike me një kompani amerikanet të lobimit. Burime nga organi akuzës bëjnë me dje se nga verifikimet e bëra në Shqipëri ka rezultuar se transakcionet financiare janë bërë në përmjet thesarit të Selis Blu, ndërsa tashmë mbetet të verifikohet burimit të ardurave prej 500.000 dolarve, për të cilat kreu demokrat ka dekleruar se anë fondet të mbledhura nga një shoqat në Amerikë. Hetimet e prokurorisë të tiranës njësën kryesisht pas publikimit në media të dy kontratave, që u pasua me denoncimin e partijës socialiste. Partia në pushtet është shpreur se një nga kontratat është financuar nga një kompani guatsk, e registruar në Skoci me emrin Binjata Trade LP, Teksa eksa shuma totale e marveshje sa rrinë në 675.000 dolar, ku përfshien tarifat mujore të firmës si dhe pagesat për shpenzimet e saj. Kontrata e drejt për drejt e pëdës me Stonington Strategies është raportuar në Departamentin e Drejtsis në Shëba që në muajnë mars, ndërsa kontrata me Binjata Trade LP, si pas pësës është mbajtur e fsheur për disa muaj, edhe është raportuar në mesin e muajt nëntorë. Në përmjet këtyre pagesave, Stonington Strategies ka gërkuar dhe planifikuar takime për leadershipin demokrat me zyrtar të stafit të presidentit Amerikan Donald Trump, antar të kongresit, por edhe ka ndërmar kontakte me median Amerikane, përfshirë një intervjist të kreut të pëdës Lulzim Basha me portalin Brebert News.